Që pas përfundimit të rrugëtimit të saj në Big Brother VIP Albania 5, Brikena Selmani vijon të gëzojë mbështetjen e fansave, të cilët vazhdojnë ta surprizojnë me gjeste të veçanta. Së fundmi, modelja ka marrë një trofe simbolik i shoqëruar me një dedikim emocionues, ku vlerësohet për forcën, karakterin dhe mënyrën se si ka përballuar sfidat gjatë dhe pas eksperiencës së saj në reality show. Në mesazhin e tyre, fansat e përshkruajnë Brikenën si një vajzë të fortë me zemër të madhe dhe shpirt luftarak. Ata theksojnë se ajo ka ditur të ecë përpara me dinjitet, guxim dhe besim në vetvete, duke u kthyer në një frymëzim për shumë të reja. Dedikimi ndalet edhe te personaliteti i saj, duke vënë në dukje se Brikena ka arritur të ruajë një ekuilibër mes forcës dhe ndjeshmërisë. Sipas fansave, sukseset e saj janë fryt i punës, përkushtimit dhe elegancës që, si të shprehen ata, nuk blihet, por ndërtohet. Në fund të mesazhit, ata shprehin bindjen se rrugëtimi i Brikenës sapo ka nisur dhe se e ardhmja e saj do të jetë edhe më e suksesshme. Vetë Brikena vendosi të ndaj këtë surprizë me ndjekësit në rrjetet sociale, duke publikuar fotografinë e trofeut dhe dedikimin që kishte marrë nga fansat. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.